ka ardhur furnizimirit e hyrja e burgut, Artan Hoxha del me thirjen e papritur për visin e cigareve. Gazetari Artan Hoxha ka bërë një tjetër reagim në rrjetet sociale në lidhje me zhvillimet e nxehta në vendin tonë, ku në fokus ka arrestimin e Vanqush Takos me urdhër të SPAK. Në reagimin e tij Hoxha ka rikthyer skenën e famshme të burgosjes së ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahirit, ku avokati i tij Max Haxhia porositi shokun Ovis, çoi dy paketa cigare aty, dhe duke marrë shkas nga kjo situatë, Hoxha i bën thirrje visit se te hyrja e burgut ai që shtet paketa me cigare ka marrë furnizim të ri për mysterinë të fundit. Vis, ai që të shet dy paketa me cigare te hyrja e burgut pas ka marrë furnizim të ri për mysterinë të fundit. Duket si Marlboro Dreqi, por qënka Meraba, shkruan Hoxha.